Për 8 javë, Sheshi Skënderbeu u shndërua në kinema verore për të gjithë të apasionuarit pas filmave. Organizatorja e eventit, Anisa Asanaj, tekson se filmat që u shfaqën gjatë këtyre javëve ishin të gjinive të ndryshme shqiptar dhe të huaj. Ka pas filmat të huaj nga kinematografia ndër filmat më të mirë, dhe shqiptar sigurisht ka pas filmat, dhe më thëmë kemi dash të promovojmë pak dhe regjizorët e rinjë. Ka qenë filmi Bota, një ndër filmat shqiptar që është faqë, që ka marrë dhe goxha çmime, 17 çmime ndërkombëtare. Feedback ka pas pafund si nga ata që vinë aty e ndjekin, si nga të tjerë që shkruajnë tek faqja jonë në Facebook. Dhe ishim pak të mërzitur për ditën e fundit, sepse nuk e prisnin që do mbyllej. 31 kuriku ishte dita e fundit e kësaj kinemaje verore në qendër të kryeqytetit, ndërkohë që organizatorët e saj shprehin se për vitin e ardhshëm hapja do të jetë jo vetëm në sheshin Skënderbej, por në disa pika të Tiranës. Ndërsa vitin që vjen mendojmë ndoshta lëvizim dhe pozicion, po përsëri në natyrë. Ndoshta tek liçeni artificiale Tiranës, te pjesa e amfiteatrit do ishte goxha bukur. Ndërkohë, organizatorët e eventit vënë me dije se sezonin e ardhshëm kinemaja mendohet të zgjasë gjatë gjithë muajve të verës deri në shtator.